këngulja kriminale e Edi Ramës e ka çuar vendin 30 vjet prapa në prag diktature kur çdo pushtet e ka nën kontroll një njeri i vetëm. Po plaçin syt në të gënjej. Të nderuar qytetar, sipas ligjeve të vendit që një kryebashkiak të marrë detyrën, mandati i tij duhet vërtetohet nga gjykata. Po në mos sot nesër do merrej vesh ajo komandant. Se mos që gjë e vogla që bëre. Sa ko gjukata kushtetuse nuk është shprehur, dekretet e presidentit të Republikës janë në fuqi. Po themi të drejtë, në ideal vuan nga kokëfortësia. Kushdo që pohon të kundërtën, nxit anarkin, nxit vetgjysin, nxit anormalitetin në Shqipëri. Po ju si e lejohet vetë së kushtar? Kjo është pengesa e fundit institucionale mes demokracisë dhe diktaturës. Si mund pajtohet me këtë gjendje organizata juaj e rinisë? Ne nuk kemi për ta lejuar kur që kjo të ndodhë, por mënyra për ta ndalur me sa më pak kosto për vendin është që gjyqtarët t'i binden ligjit dhe të bëjnë drejtësi përmes ligjit. Prandaj çfarëdo që thoshim ne, kjo punë kishte marrë fund. Dhe ne atëherë heshtëm, ashtu siç heshtëm edhe sot.